Mirë mëngjes nga Krusha. Është ora 8 mëngjes. Këtu tash pritet të vi të voj homazhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Që folën e njoftun për shkak të agjendës tij që pas ka me shku në Shqipni. Po jam dalë në disa banorë të Krushës. Jem me 26 mars 24 vjetorin e masakrës të fshatit Krush. Atëherë në ndërim të dëshmorëve të kombit, të Krushës dhe mbarë popullit shqiptar, po bëjmë një minutë heshtje ndërim sot me 26 mars të vitit 2023 në përgjithësi.